pe etike dhe mendoj që si person është një person i respektuar. Duke u nisur nga background i ti, pra është një zgjedhje e arsyeshme dhe një zgjedhje e mirë. Por do të ngelet, siç do ta diskutojmë përgjatë intervistës, do të ngelet për të parë, do të thënë, performanca, efikasiteti i ti përgjatë ushtrimit të detyrës. E qare, zoti Hoti, si që potencuat edhe ju, Begaj është tani edhe presidenti i tri që vjen nga uniforma ushtarake. Është rastësi kjo që tre ushtarak të mbajnë postin e presidentit, apo ka ndonjë përparësi që ne nuk e dim, pasi që më par kanë qenë nga kjo fush edhe Alfred Mojsiu e Bujar Nishani? Dhe për para tyre ka qenë dhe presidenti pari Shqipëris, pra Ahmet Zogu, i cili po ashtu ka pas një formim ushtarak, ka mbaruar gjimnazin ushtarak në Stamboll dhe ka pas dhe një karierë në një farë mënyre ushtarake. Nuk mendoj se ka ndonjë përparësi, pasi edhe në Shtetet e Bashkuara kemi pas një linjë të tërë presidentësh të cilët kanë pas një formim ushtarak ose edhe në vendet e tyre. Është momenti pra i cili i ka nxjerrë dhe i ka përcaktuar këta si kandidatët më të përshtatshëm për të përzgjedhur si president të Republikës. Kushtetuta e Shqipërisë është e qartë, prerogativat e presidentit janë po ashtu të qarta, dhe në stadin aktual që ndodhet Shqipëria, unë mendoj që themra akilit e ushtrimit të detyrës nga ana e Zotit Begaj, është mënyra se si ai do të arritë përballoj tentativat të ndryshme të majorancës shqiptare, pasi është traditën e politikë bërjes Shqipëri që kur një majorancë posedon në mënyrë absolute pushtetin, ajo kërkon që frymën e saj, pra t'ja imponoj edhe institucionit të presidentit të Republikës dhe në kushtet aktuale ku ndodhet demokracia shqiptare, cila nuk ka një ndarje reale të pushteteve, pra legislativit, ekzekutivit dhe drejtësisë sipas parimeve klasike, pra të Montesquieu ose në rastin e John Locke-ut për botën anglosaksone, mendoj që reagimet e presidentit pra, për problematika madhore që lidhen me vendimarrjen e politikës jashtme të Shqipërisë ose me disa ligje ose dekrete të cilat mund të jenë problematike, do të përcaktojnë edhe efikasitetin, edhe ushtrimin e postit presidentit nga ana e Zotit Bajram Begaj. Po, edhe me këtë që thatë, Zoti Hoti, a do të jetë indikuar presidenti, pra Begaj, nga Edi Rama, pasi që me votat e pozitës është zgjedhur president, sepse thënë edhe njërë rikujtuar nga plot të 140.